por edhe rritjen e pasigurisë, rënien e të ardhurave, për qindra mi për jush ka sjell mbylljen e bizneseve ku keni qenë të punësuar apo të vetë punësuar, dhe në fund të marsit, në fund të muajt, pa diskutim, ka sjell dhe pikpyetje të mëdha për të ardhurat tuaja dhe për mënyrën se si do të vazhdojmë përpara. Spari duat ju falenderoj nga zemra për gjithë sakrificën që keni bërë këto 3 javë, e cila pa pik diskutimi ka qenë e domosdoshme, e nevojshme, por po kështu është një sakrificë e cila ka dhënë rezultat. Falë sakrificës tuaj, falë masave të distancimit social që i keni zbatuar me vetdijet plot, Shqipëria ja ka dalë që në këto 3 javë të mbajnë në kontrol në mënyrë optimale kurbën e infeksioneve të konfirmuara zyrtarisht, e cila me siguri është më e ulët se sa numri real i infeksioneve, por me gjitha të, ajo që është e rëndësishme është që punën më të madhe dhe barën më të madhe e kanë bajtur qytetarët, e keni mbajtur ju, dhe për këtë duhet ju falenderoj nga zemra. Si që dini, gjatë gjithë kësa kohë, ne si opozitë, Partia Demokratike, unë personalisht, kemi kërkuar vazhdimisht nga autoritetet që masave kufizuese të bashkangjisin edhe masat lehtësuese. Në radhë të parë, masat lehtësuese për ata që janë më shumë nevojë dhe që kanë qenë në kushte jashtëzakonisht vështira ekonomike edhe para shpërthimit të epidemisë. Së dyti për gjithë ata që janë prekur nga masat shtrënguese në arkën e tyre, në xhepat e tyre, në tavolinën e tyre. Dhe së treti po kështu për supermarketet, biznesin e vogël, fermerët, por dhe punëdhënësit e mëdhej, të cilët janë gjendur në vështirësi të paparashikueshme, në mënyrë që kjo krizë pandemike, e cila pa diskutim ka efektet e veta në krizën ekonomike, të mund të menaxhohet sa më mirë të mundur brenda mundësive, kushteve, por brenda edhe kërkesave dhe nevojave të popullsisë, të qytetarëve shqiptar. Para se të nisim në seancën e pyetjeve, dua ta theksoj edhe një herë me forcë se mbetet urgjente prej më shumë se 10 ditësh ndryshimi radikal i strategjisë së testimit. Ndonëse numri atyre që janë konfirmuar të infektuar është zyrtarisht akoma në shifra të menaxhueshme, është për të theksuar fakti se përqindja e viktimave në raport me shifrat e konfirmuara mbetet e lartë, çka tregon se për shumë prej ekspertëve tregon se numri i testimeve është jashtëzakonisht i ulët. Ndaj në përputhje edhe me kërkesën e Organizatës Botërore të Shëndetësisë, dua të bëj thirrje spari për rritjen drastike të numrit të testimeve, spari tek ata që janë më të ekspozuarit, tek personeli shëndetësor, tek personeli shtetëror në kontakt me njerëzit, por dhe tek personeli i bizneseve private në kontakt me njerëzit, si dhe nisjen e sistemit të gjurmimit në bashkëpunim me pushtetin vendor në mënyrë që përmes testimit, gjurmimit dhe izolimit të sjellim rezultatet vërteta në izolimin dhe në trajtimin e personave të infektuar. Dua ta theksoj se pa këtë hap të menjëhershëm e gjithë sakrifica e bërë këto 3 javë mund dhe me siguri do të shkojë dëm. Ne duhet ta dimë me saktësi sa të infektuar kemi, ku i kemi këta të infektuar, në mënyrë që të marrin masat sot, përpara se sakrifica 3 javore distancimit social na shkojë kot dhe të infektuarit e pa identifikuar të vazhdojnë të infektojnë pjesën tjetër të popullsisë dhe në këtë mënyrë të kontribuojnë në rritjen e numrit të sëmurëve dhe në mënyrë të paevitueshme në rritjen e numrit të viktimave. Ndaj thirrja ime përsëritur është në radhë parë transparencë për testimet, në radhë dytë transparencë për kapacitetet tona për testuar. Dhe këtu mjafton të marrim shembullin e Kosovës, e cila ka bërë të qartë se ka në dispozicion 7000 kite testimi, të cilat po përdoren për të testuar popullsinë. Mjafton të shohim vendet e tjera të rajonit ku numri i testimeve po rritet dhe mendoj që është një thirrje e qartë ndaj autoriteteve për të mos vonuar më rritjen eksponenciale të numrit testimeve, sigurisht duke e bërë këtë me transparencë, duke e bërë këtë me raportime të përditshme dhe duke siguruar dhe administruar testimet në mënyrë transparente dhe jo duke rënë pre e skemave abuzive. Qytetarët, personeli shëndetësor kanë nevojë të nënshtrohen një numri sa më të madh testimesh. Mos testimi do ta çojë gjithë sakrificën kot. Këto janë dy çështjet kryesore që desha të ngrej në fillim të kësaj konference për shtyp. Edhe një herë duhet të falenderoj nga zemra gjithë secilin për jush për sakrificën e këtyre 3 javëve,
duhet ju them se për shqiptarët kjo sakrificë ka qenë edhe më e rëndë se sa për shumë prej qytetarëve të vendeve tjera, të cilët janë po kështu në kushte të ngjashme me Shqipërinë, për shkak të rrethanave ekonomike, për shkak të pasigurisë ekonomike që ju ka shoqëruar përpara dhe vazhdon të ju shoqërojë edhe gjatë kohës së pandemisë. Por duhet ju inkurajoj se me këtë nivel të lartë vetëdijësimi, me vullnetin për qëndruar në krah njëri tjetrit dhe me marrjen e masave të gjithanshme ku gjithë secili duhet bëjë detyrën e vet, ne të gjithë bashku do ta kalojmë këtë të keqe dhe do të shikojmë prapa me një sens krenarie që falë sakrificës tonë kemi shpëtuar jetë njerëzish dhe kemi shpëtuar shëndetin e shumë prej familjarëve dhe të afërmve tanë. E përfundoj, para se të marrë pyetjet tuaja, me kërkesën që autoritetet ti përgjigjen sakrificës qytetarëve, ti përgjigjen sakrificës mjekëve, ti përgjigjen sakrificës së qindra mira sipërmarrësve, duke bërë të mundur përmes një pakete reale dhe të mjaftueshme të mbështetjes sociale, mbështetjes për shëndetësinë dhe mbështetjen për ekonominë, që të gjithë bashku të jemi pjesë e kalimit me sukses të kësaj pandemie. Deri tani, në këtë pandemi, prinë qytetarët me vetëdijësimin e tyre dhe natyrisht mjekët dhe personeli shëndetësor me sakrificën e tyre vetmohuese. Është koha që dhe autoritetit dhe institucionet dhe gjithë tjerët të bëjnë pjesën e tyre dhe për këtë, ne si opozitë, Partia Demokratike dhe unë personalisht do të vazhdojmë të insistojmë në mënyrë të përditshme, jo thjesht duke ekspozuar nevojat, por duke parashtruar dhe propozimet tona në mënyrë të detajuar, duke përshëndetur adoptimin e tyre aty ku është bërë kjo dhe duke insistuar që pavonesë veprohet në adoptimin e gjitha masave, sepse koha nuk pret. Jemi në garë me kohën dhe koha nuk pret. Kanë kaluar 3 javë nga shpalosja e propozimit tonë të parë ekonomik, është fundi muajit për shumicën e familjeve. Kjo është një kohë një shtrëngese të madhe ekonomike, ndaj duhet pa asnjë vonesë të merren gjitha masat për të ardhur ndihmë çdo shqiptari në mënyrë që qytetarët të kenë siguri të plotë sa i përket ushqimit, sa i përket kushteve bazë, sa i përket minimumit financiar për të përballuar rrethanat e jashtëzakonshme në të cilat ndodhen sot të gjitha familjet shqiptare. Edhe një herë dua t'ju drejtohem gjithë secilit për ju, të dashur bashkëqytetar, të dashur kryefamiliar, të dashur të rinj dhe të reja dhe voglush. Kjo është një kohë e jashtëzakonshme, të cilën me siguri do ta mbajmë mend për shumë gjatë. Por është një kohë për të qëndruar bashkë me njëri tjetrin, për të bërë gjithçka së bashku dhe nga zemra duat ju falenderoj që përmes shpirtit të familjes madhe që kemi treguar këto 3 javë, kemi arritur jo pak dhe t'ju siguroj se do të bëjmë gjithçka së bashku që ta kalojmë sa më lehtë këtë pandemi me dhimbje sa më të pakta dhe me sa më pak humbje jetësh. Tani duat ta hap konferencën për pyetjet tuaja. Ju lutem, duke qenë që jemi në këto rrethana të veçanta të komunikimit, prezantoni me emër mbi emër dhe median që përfaqësoni dhe bëni pyetjen që keni për të bërë. Zoti Basha, që të them lejohet. Osman Safa, News 24. Zoti Basha, çfarë mendoni se nuk po bën mirë qeveria Rama sa i përket masave që kanë ndërmarrë ndaj COVID-19 dhe se si kjo situatë sipas jush mund të ishte menaxhuar më mirë, pra konkretisht gjëra që nuk sipas jush nuk po funksionojnë siç duhet. Pyetja e parë, pyetja. Fal një sekondë, Osman, pyetjet një nga një, lutem. Spari duhet ta bëj të qartë me rastin e pyetjes tënde edhe për kolegët e tu të tjerë që po na ndjekin, që kjo nuk është koha për një debat politik. Kjo nuk është koha për treguar përgjegjësitë për ato që nuk janë bërë apo që janë bërë me vonesë. Qëllimi i kësaj konference për shtyp është që përmes vetëdijësimit qytetar dhe përmes kërkesave që ne paraqesim për interesin e qytetarëve, për jetën e tyre, për sigurinë e jetës së tyre dhe mirëqenien e tyre, të mundsojmë që veprimet të kryhen ashtu siç duhet dhe të kryhen në kohë. Pa diskutim do të ketë një kohë kur të kërkojmë llogari, kur të kërkojmë përgjegjësitë për hapat e hedhura me vonesë dhe kur të kërkojmë që të bëhet një transparencë totale se pse ndodhi kjo dhe kush është përgjegjës për këtë. Po kjo nuk është koha për të bërë këtë. Tani është koha për të përqendruar gjithë energjitë tona, të gjithë fokusin ton dhe gjithë vëmendjen ton te kalimi me sukses, me sa më pak viktima, me sa më pak humbje jetësh, me sa më pak dhimbje të kësaj epidemie. Sa i përket pyetjes së dytë, ka lidhje me paketën sociale. Kryeministri i vendit
ka raportuar këto ditë që Në fal, para se të kalojmë tek paketa sociale. Kjo s'do të thotë që mos të kërkojmë të bëhen ato që nuk janë bërë. Pra është gjë tjetër të më kërkosh çfarë nuk është bërë mirë, çfarë ka kaluar, dhe gjë tjetër të ndalemi tek pjesa që duhet bërë. Ajo që duhet bërë me urgjencë është ajo në të cilën po vënë theksin gjithmonë më shumë ekspertët. Testimet e qytetarëve si mënyra për të parandaluar përhapjen e COVID-19 dhe për të ndërprerë zinxhirin infektues. Dhe në këtë kuadër nuk kemi akoma informacion se sa materiale testuese ka në dispozicion vendi ynë. Nuk e dim çfarë po bëhet për testimin masiv të mjekëve, testimin e punonjësve të policisë apo të forcave të armatosura që janë në terren, punonjësve të furrave të bukës, të dyqaneve ushqimore, të zyrave të shërbimit, të gazetarëve, të mediave që po kështu jeni në terren. Për shembull, dim që në Maqedoni ka 13 pika testuese. Dim që Kosova së fundmi mori 7000 kite testuese. Po Shqipëria pse nuk ka transparencë? Uroj që mos të fshihet diçka pas kësaj dhe i kërkoj qeverisë urgjentisht të bëjë transparente. Sa pajisje testuese ka, sa pika testimi ka të hapura, sa pika testimi do të hap. Kosto e testimit është sipas ekspertëve 3 deri në 4 euro. Kjo është ajo që ekspertët kanë raportuar, si në Shqipëri ashtu dhe në Kosovë. Pra, kostoja për të blerë mjaftueshëm kitet testuese për ta shtrirë testimin në mënyrë sa më masive, natyrisht nuk mund të bëhet për gjithë popullsinë, por sa më masive sipas analizës së rrezikut, është shumë më pak se sa shumat marramense që kemi dëgjuar të tenderohen këto ditë për kontrata betoni. Ndërkohë që numri testimeve është i ulët dhe një nga gjërat që dëgjojmë në mënyrë të vazhdueshme është që s'ka lek, është hapur një tender 411 milion lek për zyrat e spitalit të traumës. Nuk është prioritet mobilimi, arredimi apo fasadat e zyrave të spitalit të traumës. Prioritet për shëndetin e mjekve në spitalin e traumës, për shëndetin kudo të mjekve, infermierve, personelit shëndetësor, është marja me urgjencë e pajisjeve të mjaftueshme për testimin e tyre, që do të thotë kitet testuese, do të thotë pajisje testuese. Tani teknologjia po ecën shumë shpejt, koha e testimit po shkurtohet, dhe është e pafalshme që mjekët në radh parë që janë më të ekspozuarit dhe personeli shëndetësor të presin me ditë tëra për të testuar, me ditë tëra për të marrë përgjigjen e testimit, ndërkohë që vazhdojnë të jenë kontakt me kolegët e tyre, vazhdojnë të jenë kontakt me pacient, dhe në këtë mënyrë ata që në fakt duhet të jenë vijajon mbrojtëse ndaj smundjes, shpesh herë për shkak të këtyre mangësive kthehen në shkak që të karantinohen, vetë karantinohen ata dhe kolegët e tyre. Ndaj kërkesa kryesore që kam sot sa i përket administrimit në kuptimin shëndetësor të krizës është të ndryshoj kryekëput përqasja e këtyre tre javëve, të sigurohen mjaftueshëm pajisje testuese dhe kite testimi dhe të shtrihet testimi në mënyrë masive si e vetmja rrugë, po e them edhe një herë, për të parandaluar përhapjen e Covidit dhe për të ndërprerë zinxhirin infektues. Kjo është e domosdoshme që sakrifica trejavore e gjithë shqiptarëve mos shkojë kot. Kjo është e domosdoshme që të mbajmë të ulët numrin e të infektuarve dhe të mbajmë në kontrol numrin e viktimave. Dhe mos ta çojmë sistemin shëndetësor drejt kolapsit. Do t'i vasha në lidhje me paketën sociale. Ministri i Vendit ka thënë që paketa sociale do të gjendet ta për çdo familje nevojë apo biznesi që i gjendet në këtë kohë në vështirësi. Por nga raportime që janë bërë në televizionin apo dhe në mediat sociale, ka qytetarë të cilët tregojnë që janë në vërtet në vështirësi. Nga raportime që ju janë bërë juve, si duket situata në teren? Situata në teren duket jashtëzakonisht kritike. Dhe nuk ka shumë pak lidhje me disa asaj që thuhet dhe asaj që është bërë, apo më mirë themi nuk është bërë. Që në fillim të shpallis paketës u duk qartë se shuma e destinuar ishte shumë e vogël për të përballuar nevojat. Po marrim dy shembuj krahasues. Shembulli i parë, Kosova, e cila ka një popullsi më të vogël dhe një buxhet pothuajse gjysmën e buxhetit të Shqipërisë, ka vënë në dispozicion për të njëjtat masa 170 milion euro. Shqipëria që ka pothuajse dy fishin e buxhetit dhe pothuajse 50% më shumë popullsi, ka vënë në dispozicion 1/3 e kësaj shume. Dhe ka shtrirë këtë shumë me efekt nga 1 prilli për 3 muaj. Pra, duket qartë që shuma është e pamjaftueshme. Tani të shohim mënyrën se si destinohet kjo shumë. Me zbardhjen e aktit normativ, spari duket qartë
që numri bizneseve që mund të përfitojnë nga kjo shumë nuk të kalon 1/3 e bizneseve të vogla të regjistruara në Shqipëri. Gjatë 3 ditëve të fundit, shumica e bizneseve që kanë kuptuar këtë janë panik total, sepse e vërteta është që mbi 80%, 85% e bizneseve janë detyruar të mbyllen. Janë detyruar të mbyllen rreth parë për shkak të masave për të parandaluar për hapjen e virusit, dhe në rreth dytë, le të jemi të sinqertë, në qoftë se shumica popullsisë urdhërohet të qëndrojë në shtëpi, në qoftë se orari për të dalë dhe për të bërë pazar, për të blerë, është i kufizuar apo kufizohet edhe më shumë tani, me anë të procesit vetë deklarimit apo marrjes online të autorizimit, atëherë ti kërkosh një biznesi të qëndrojë hapur kur nuk ka konsum, kur nuk ka xhiro, nuk është gjë tjetër, vetëse të krijosh një alibi për të mos e mbështetur këtë biznes, sepse një biznes që qëndron i hapur dhe ka vetëm kosto dhe nuk ka asnjë xhiro, ka një fat po kaq të keq, mos themi edhe më të keq se sa një biznes i mbyllur. Pse them edhe më të keq, sepse do vazhdoj të paguaj faturën e energjisë, faturën e ujit, do të vazhdoj të ketë disa shpenzime minimale që një biznes i mbyllur nuk i ka. Pra është e qartë që kjo mas është e pamjaftueshme. Prek maksimumi 1/3 e bizneseve që faktikisht janë prekur nga masat e pandemisë. Ndaj kërkesa ime e përsëritur është që ky akt normativ të rishikohet me urgjencë, të vendosen mjaftueshëm fonde dhe të hapet aplikimi për gjitha bizneset e mbyllura. Po të marrim masat për shtresat në nevojë, të cilat janë në tre kategori. Po të marrim kategorinë e atyre që janë në pagesë papunësie, janë afërsisht 2600 persona. Po në fakt, numri atyre që janë në kushtet papunësisë dhe cilat nuk përfitojnë pagesë papunësie është shumë herë më i madh. Çfarë do të ndodhë me ta? Edhe ata kanë familjar, edhe ata kanë fëmijë për t'u shqyer. Erdhi fundi muajit, si do t'i mbajnë këta fëmijë? Me çfarë do të paguajnë koston minimale të jetesës? Marrim kategorinë tjetër, personat që marrin ndihmë sociale. Absolutisht për t'u përshëndetur fakti dy fishimit të ndihmës sociale. Por numri atyre që janë larguar nga lista e ndihmës ekonomike është po aq sa numri atyre që kanë mbetur në fakt më i madh. Disa prej mediave kanë treguar skena rrënqetëse se ku jetojnë ata. Jetojnë në kushte të mjerueshme, nuk kanë asnjë të ardhur. Ishin me të ardhurat shumë të pakta edhe para krizës. Me çfarë do të mbijetojnë tani? Është domosdoshme që këta njerëz të kenë siguri për ushqimin e tyre, të kenë siguri për ushqimin e fëmijëve të tyre, të kenë mundësinë të paguajnë qiran, dritat, ujin. Dhe së fundit marrim kategorinë tjetër të personave të cilët janë larguar nga, të cilët kanë mbyllur bizneset e tyre, pavarësisht se nuk janë në listën e bizneseve që duhen mbyllur në mënyrë kategorike. Nuk ka xhiro, nuk ka konsum, dhe si rezultat nuk ka fitim për ta. Nga njëra anë nuk përfitojnë, nga anë tjetër ju kërkohet prapë të plotësojnë detyrimet e tyre tatimore. Kjo duhet marrë fund me njëherë. Paketa është pamjaftueshme, paketa duhet si fillim të trefishohet, të paktën të arrijë në nivelin e paketës Kosovës. Kjo që po kërkojmë është e arsyeshme, është e zbatueshme. Natyrisht kërkon që të ketë një prioritet qartë. Dhe prioriteti qartë do të thotë që në këtë moment duhet anulluar çdo shpenzim tjetër. Mbrëm kemi parë diçka sa qesharake aq dhe të tmerrshme. Një nga mediat online ka botuar një tender të 9 marsit, të hapur me 6 mars të premten dhe të mbyllur me 9 mars të hënën për blerje qeleshesh. Qeleshesh. Janë blerë qeleshe me një vlerë prej afro 2 milion lekësh të vjetra. Tregon mentalitetin, tregon gjendjen mendore totalisht të gabuar në këtë situatë. Do thoni ju çfarë janë 2 milion lekë, po janë mjaftueshëm që mos të kemi si ato nënat, si ajo nëna që dëgjuam në Vlorë, që tha mbrëm kam pirë ujë me sheqer. Dhe po kështu kemi të bëjmë me një numër tjetër abuzimesh, të cilat siç i pat edhe ditën e sotme tregojnë se për disa kjo emergjencë duket sikur është një mundësi për të përfituar. Për të përfituar. Të pamundurit varfrit janë pa ushqime sot, kanë kaluar 3 javë prej fillimit të krizës. Dhe një nga arsyet është sepse s'po mendon kush për ta. Po mendojmë për klientët, kush do të marr paratë. Vetëm ky lloj mentaliteti mund të të çojë që të tenderosh rikualifikime urbane apo të japësh para 22 milion euro për beton. Unë nuk jam që bizneset që kanë kryer punë mos të paguhen. Po në kohë krize, në kohë lufte, kur i kërkon sakrificë gjithëve, do t'i kërkosh sakrificën dhe tyre. Atyre do t'i thuash që ne do t'i shtyem pagesat tuaja, se me 22 milion euro mund të bëhen shumë gjëra urgjente që nuk po bëhen.
që janë të rëndësishme për sigurinë dhe jetën e qytetarëve, siç është për shembull mbyllja e vatrave potenciale të infeksionit, e fasonëve, e call centers, e vendeve tjera me sipërfaqe të vogël dhe të mbyllur ku ka një densi punëmarrësish. Me 22 milion euro, me 15 milion euro, mundet që në një muaj të paguen të 70.000 punojësit e fasonerisë, sipas të dhënave të shoqatës së fasonerisë janë afër 70.000, me pagë minimale. Dhe në këtë mënyrë në radhë parë shmangim mundësinë që këto të kthehen në burime infeksioni dhe të zhbëjnë të gjithë sakrificën e ndërmarrë deri tani nga popullsia. Por në fakt këto para po shkojnë për 6 apo për 8 kontraktorë të qeverisë, të cilët kanë hedhur apo do hedhin beton. Kjo është e pafalshme. Faktet skandaloze provojnë se vonesat mblerjen e ushqimeve të nevojshme për familjet nevojë kanë ardhur edhe për arsye mirëfilltasi klienteliste. Nuk dua të zgjatem të kjo çështje, sepse është e neveritshme të shohësh se si edhe në kohë pandemie mendohet se si do t'i shërbesh klientit në vend që t'i shërbesh qytetarit, po për këtë juftoj të ndiqni pak më vonë edhe konferencën e Zotit Ali Bejaj. Zoti Basha, përshëndetje. Fiorella Beleshi, Ora News. Ju folët për masa lehtësuese. A duhet të përdorë Shqipëria dhe qeveria shqiptare modelin amerikan të pushuar para shqiptare? Dhe a jeni gatshëm në shqiptare me Premierin Rama një shpresë për zgjedhjet e cila më mira për këtë situatë që shkrisë shëndetësore dhe ekonomike? Faleminderit. Faleminderit. Nuk ka nevojë të merremi me modelet e vendeve që kanë mundësi të ndryshme nga vendet tona. Mjafton të shikojmë për kushtimin që tregojnë vendet të cilat kanë ekonomi të ngjashme, buxhete të ngjashëm dhe sfida të ngjashme me vendin tonë. Prandaj letrim te Kosova, letrim te Maqedonia e Veriut për të parë se si mund zgjidhin problemet nëse ka vullnet, nëse ka vizion dhe nëse ka dëshirë për të ndihmuar njerëzit. Në këtë kuadër ne kemi propozuar një paketë të plotë, e cila ka të bëjë me të gjitha aspektet, ka të bëjë me aspektin e masave në shëndetësi, ka të bëjë me detyrimet e shtetit që burojnë nga shpallja e gjendjes së jashtëzakonshme, ka të bëjë me efektet ekonomike të krizës dhe masat që duhen për të garantuar stabilitetin ekonomik të vendit, ka të bëjë me efektet tek shtresat nevojë tek shumica e njerëzve që janë në vështirësi të mëdha ekonomike sot, dhe ka të bëjë po kështu edhe me mënyrën se si mund të garantojmë mirë funksionimin e autoriteteve shtetërore në këtë kohë krize. Këto propozime i kemi bërë në mënyrë të vazhdueshme dhe të përditshme dhe do të vazhdojmë të ndërmarrim këto propozime. Por le të marrim një shembull edhe një herë. Si mundet që Shqipëria t'i dalë para dhe jo t'a ndjek pasojat e krizës së koronavirusit në ekonomi, duke bërë të mundur që jo vetëm të flasim, por dhe të veprojmë. Në qoftë se tjetër flasim dhe tjetër bëjmë, atëherë t'jeni të sigurt që kriza ekonomike do të shkatërrojë me qindra mijëra vende pune. Edhe sot që flasim, asnjë qindark nuk është shpërndar tek njerëzit në nevojë. Njerëzit kanë nevojë për mbështetje financiare, kanë nevojë për para. Përgjigja për pyetjen ku t'i gjej parat është fare e qartë. Anullo 120 milion euro kontrata koncesionare si fillim. Sot e ke krejtësisht mundur t'i anullosh me ligjin për fatkeqësinë natyrore. Së dyti, rialoko afro 140 milion euro tjera nga shpenzime operative, shpenzime luksi dhe nga investime publike të cilat nuk janë domosdoshmëri në kushtet e krizës. Kjo do të mjafton të kjo shumë, do të mjafton të kjo shumë për të administruar të paktën 2, ndoshta 3 muaj të një situate të tillë. Dhe t'jeni të sigurt që buxheti dhe ekonomia shqiptare kanë dhe mundësi të tjera dhe rezerva të tjera për të përballuar krizën në qoftë se ka vullnet. Pra, mos shohim Amerikën, le të shohim Kosovën dhe le të veprojmë pa vonesë. Në këto kushte nga opozita ka patur vetëm bashkëpunim, sepse të propozosh zgjidhje, të nxisësh që këto zgjidhje të adoptohen për sigurinë, për shëndetin, për jetën e qytetarëve, është detyra jonë, por është dhe bashkëpunimi më lojal që opozita një vendi mund të bëjë për hir të interesit qytetarëve. Rivasa, mundem? Mos më pyesni mundeni, se prandaj jeni aty, vetëm prezantoni dhe më bëni pyetjen. Judi Mustafa Raja, BC News. Zoti Basha, në fillim të pandemisë, ekspertët deklaruan se mosha e tre pensionistët janë mosha më rrezikuar dhe cilët duhet kategorikisht të mos dalin nga shtëpia.
Në pas aktit normativ, tashmë pensionistëve është mohuar edhe lejedaljet dhe do duhet të qëndrojnë përgjatë gjithë kohës në shtëpi. Ndërkohë nga ana tjetër ne kemi parë skena dhe kemi transmetuar skena të pensionistëve të cilët luten në zyrat e postës për të marrë pensionet e tyre, apo pensionistë të cilët apelojnë në televizione duke kërkuar lëmoshje, themi. A mund të ketë opozita një qasje ndaj këtyre rasteve, mund vendosë vullnetar për shkëmbëtarë në ushqime dhe jurtate, opozita ka qenë bashkëpunuet, ndërkohë që mosha e tretë është mosha më e prekur. Si mund të ketë një zgjidhje për ta në këtë kushte që jemi? Ka disa mënyra se si mund të ndihmojmë më shumë në rastin e të moshuarve. Spari duhet realisht që ata të jenë në qendër të vëmendjes dhe jo vetëm me fjalë. Pra, shembujt që pam nga media gjatë 3-4 ditëve të fundit tregojnë se ata janë edhe më të goditur edhe nga pikpamja ekonomike. Është e pafaqshme që ata të kenë mungesë likuiditeti. Zgjidhja e menjëhershme në këtë periudhë krize është që asnjë familje mos ketë mungesë likuiditeti, mos ketë mungesë parash. Prandaj është e rëndësishme që nga paketa ekonomike, paketa e masave sociale të përfitojnë të gjitha familjet, dhe të përfitojnë cash, para, të cilat pastaj ti destinojnë për nevojat e tyre. Në veçantë kjo vlen edhe për moshat e treta dhe për pensionistët. Sa i përket aksesit të tyre në shërbime dhe në gjërat bazë edhe për të blerë diçka, pa diskutim që gjëja më e duhur është që të kufizojnë në maksimum lëvizjen e tyre. Por ka edhe modele të tjera të cilat vlen të shqyrtohen. Një nga modelet që po përdoret në disa vende është caktimi një ore të veçantë për daljen vetëm të moshave mbi 65 apo 70 vjeç, për të kryer nevojat e tyre ushqimore apo të shërbimeve bazë. Ky është një model i cili nuk ka pse mos shqyrtohet. Nuk jam ekspert i kësaj fushë dhe nuk mund të marr përsipër të bëj ekspertin, por e rëndësishme është që kjo moshë të ketë të gjithë vëmendjen e duhur dhe të ketë gjithë mbështetjen e duhur dhe mos mbetet pas dore, e më e keqja mos mbetet pa burime financiare, siç po shohim apo dëgjojmë në mënyrë tronditëse. Po, Eugene, edhe një tjetër, po? Edhe një koment, nëse mundemi, në fakt ka qenë një gest i komentuar shumë edhe në mediat italiane me të vajtja e 30 mjekëve shqiptarë në ndim të Italisë. Keni një koment për të? Pa tjetër që duhet i falenderoj nga zemra të gjitha ta mjekë dhe infermierë që kanë treguar gatishmërinë të mbështesin Italinë e cila ndodhet në një gjendje tepër të vështirë. Duhet ju uroj punë të mbarë dhe të jenë sa më të sigurt dhe të kthehen shëndoshë mirë. Duhet falenderoj me qindra, në mos me mira, mjek dhe infermier shqiptar që ndodhen tashmë në Itali. Një pjesë për tyre larguar për arsye që gjithë i dim gjatë 2-3 viteve të fundit. Dhe në njëtën kohë, duhet të kërkoj vëmendje maksimale dhe mbështetje maksimale për mjekët dhe infermierët shqiptar këtu të cilët janë një gjendje stresi konstant, presioni konstant dhe po bëjnë një punë të jashtëzakonshme. Në kuptimin jo thjesht të shpërblimit financiar i cili absolutisht nuk duhet mungoj, por në kuptimin e mbrojtjes së tyre, sot jam informuar që kanë ardhur pajisjet e para mbrojtëse nga Turqia, ndërkohë që është shumë vonë dhe kjo na ka kushtuar, edhe vetë keni parë që edhe figurat njohura janë konfirmuar të infektuar mes personelit mjekësor, përfshirë të mjek të njohur, infermier, kryeinfermier. Megjithatë dua t'i falenderoj nga zemra. E gjithë shoqëria është një borx mirënjohje të thellë me ta. Kanë kryer akt dhe vazhdojnë të kryejnë akte heroizmi të panjohura për shumicën e njerëzve. Për shembull, dje mësova se në orët e vona në spitalin Shefqet Ndroqi, duke shpërfillur çdo rrezik ekspozimi personal, është kryer një operacion për të shpëtuar jetën e një 19 vjeçare. Dua të përshëndes gjithë ekipin kirurgjik që ka bërë të mundur këtë ndërhyrje në ndërtimin e doktor Ulber Vatës, të cilin e njoh personalisht dhe me këtë rast duhet dhe ta përshëndes, por duhet të përshëndes me qindra, me mira mjek, që i njoh apo nuk i njoh personalisht, për sakrificën dhe shërbimin e tyre të përditshëm, së bashku me infermierët, së bashku me personelin shëndetësor, në këto kushte shumë të vështira, meritojnë të gjithë mbështetjen tonë, meritojnë mbështetjen e qytetarëve pa diskutim dhe këtu bëj thirrje që në kontaktet e tyre me personelin shëndetësor të jenë sa më drejt për drejt, sa më të sinqertë edhe sa i përket kontakteve që kanë patur në rastin kur dyshohen për infeksion të Covidit, por mbi të gjitha duhet t'i bëj thirrje qeverisë t'ju jap mbështetje totale dhe mbështetja më e mirë që mund t'i jap sot është që çdo mjek, çdo antar i personelit shëndetësor të ketë mjaftueshëm pajisje mbrojtëse.
së dytit këtë mjaftushëm kapacitetet testimi, dhe testimit bëhet brenda kohës më të shkurtër, e jo të presim me ditë për të testuar e me ditë për të marrë rezultatin, dhe së treti, duhet urgjentisht që kapacitetet shëruse për cilat u krye dhe një tender para një jave, të vijen sa më shpejt në funksion, në mënyrë që të përballohet fluksi në rritje i të infektuarve në spitalet tona. Zoti Pastap, Dafina Kolla nga televizion një tapë. Ju keni thënë që zdo subjekti mamë do të ndihmohet, të sigurisht bëhet edhe për mediat, të cilat në këtë kohë mund të quajnë që mund të futet në krizë, në sa mënyrë mund të jenë në krizë për shkak edhe të reducimit të stafeve. Si do të bëhet të mundur përgjithja e këtyre bizneseve për të ndihmuar? Kjo është çështja, nuk duhet kemi një proces përzgjedhje. Edhe po të kishim administratën më të ndershme në botë, përzgjedhja është e vështirë, është subjektive. Po ju e dini që para dy javë para se të plaste pandemia, Shqipëria u rreshtua 13-a më e korruptuara në botë. Pra ne një kemi jemi në kushtet e një mosbesimi total dhe një paaftësie për të menaxhuar procese të tilla seleksionimi. Dhe mbi të gjitha, këtu nuk ka nevojë për seleksionim, këtu ka nevojë për një mbështetje sa më të madhe për të gjithë ata që janë në nevojë. Duke marrë shkak nga akti normativ dhe nga diferencimi që bën midis 30.000 bizneseve që përfitojnë dhe afro 70.000 tjerave që nuk përfitojnë. Kjo është e papranueshme. Një biznes i mbyllur është një biznes i mbyllur. S'ka rëndësi nëse figuron në listën e qeverisë apo nuk figuron në listën e qeverisë. Një biznes që nuk arrin dot të kryejë punën e përditshme, nuk ka konsum, nuk ka xhiro, ka nevojë për mbështetje. Dhe kjo mbështetje duhet dedikohet për gjithë sipërmarrjen. Prandaj ka nevojë për një paketë realiste. Të paktën në kufit e realizmit që po tregon Kosova. Paketa sotme është e pamjaftueshme. Është vonë, është shumë vonë. Nuk duhet të veprojmë javë, ditë, javë, muaj pasi ka nisur kalbzimi i strukturës ekonomike, sepse kjo do të ketë pasoje të parikuperueshme. Dhe e thirrja ime është mos vonohemi më asnjë ditë. Kemi 3 javë që kemi paraqitur paketën. Ka një javë që është bërë akt normativ dhe akoma nuk kemi asnjë disbursim në këtë drejtim. Ka nevojë për likuiditet, ka nevojë për cash, ka nevojë për siguri. Rreth parë për familjet nevojë, rreth dytë për gjitha familjet që janë të privuara nga të ardhurat për shkak të krizës, duhet të kenë para në kontot e tyre bankare mjaftueshëm për të kryer shpenzimet minimale për veten e tyre dhe për familjet e tyre, dhe në rreth tretë duhet të jetë e njëjta situatë edhe për bizneset në mënyrë që mos çohet drejt një kolapsi ekonomik. Në fakt deklaruat që nuk është koha për politikë, po përthuaj se për ditë keni bërë akuzat dhe kritika ndaj qeverisë Rama. Ndërkohë që duke qenë se kurva e pandemisë momentalisht është në kontroll, a duhet të themi që qeveria ka marrë masa të bura? Së pari, asnjë nga prononcimet dhe deklarimet tona nuk është as kritik dhe as akuz. Është kërkesë për të vepruar në interes, në një interes vetëm që ka çdo shqiptar. Siguria, shëndeti, jeta, mirëqenia e çdo shqiptari. Në qoftë se ne na kërkohet të bëjmë detyrën tonë, kjo është mënyra se si opozita mund ta bëjë detyrën e saj. Dhe në këtë kuadër kemi mirëpritur edhe ato shprehje të vlerësimit që kanë ardhur si nga qytetarët, si nga grupet e interesit, si nga biznesi, si nga shëndetësia dhe në rastet e veçanta pse jo edhe nga autoritetet. Kjo është detyra jonë. Ne po bëjmë detyrën tonë. Ajo që s'po bëjmë është të merrem me përgjegjësitë asaj që ka kaluar dhe prandaj nuk mund të futem në pjesën e dytë të pyetjes. Absolutisht në vlerësimin ton masat, shumë prej masave janë marrë me vonesë, shumë mund të ishin parandaluar. Ne kemi informacione të bollshme për ta treguar këtë, po tani nuk është koha për të marrë me atë që shkoi. Tani është koha për të marrë me këtë që kemi përpara sepse kriza vazhdon dhe vazhdon të intensifikohet. Ne po hyjmë në një periudhë kritike të rritjes së kurbës. Kurba nuk ka ndalur, as ka filluar të bjerë, por rritet nga dita në ditë numri i infektuarve. Po rritet nga dita në ditë numri i viktimave. Duhet rritur në mënyrë eksponenciale numri i testimeve. Duhet rritur në mënyrë eksponenciale numri i kapaciteteve pritëse për të infektuarit e pritshëm. Dhe duhet me çdo kusht sot të veprohet për t'u ardhur ndihmë njerëzve nevojë. Edhe kjo konferencë për shtyp këtë qëllim ka, që mos të flejmë mbi Dafina, që mos të vetë kënaqemi. Natyrisht nuk ka asnjë përfitim që të bijem në depresion apo të dorëzomi para të keqes, për kundrazi duhet jemi sa më të fortë, sa më të vendosur, por kriza nuk përballet vetëm me fjalë. Kriza nuk përballet vetëm me telefonata. Për kundrazi,
mund të jetë një harxhim kohe, dhe sigurisht është një harxhim financash të merresh me propagandë në kohën e krizës. Kriza kërkon një plan të mirë menduar, kërkon veprime të shpejta dhe të vendosura. 1 në fushën e shëndetësisë, 2 tek njerëzit në nevojë, 3 për të shpëtuar ekonominë. Dhe këtu kemi qenë dhe jemi fare të qartë në atë që kërkojmë. Gjatë 2 ditëve të fundit, po kaq të qartë kanë qenë edhe njësitë ndryshme të apo faktorë të ndryshëm shoqëror. Këtu dua të përshëndes qendrimet e shoqatës prodhuesve, të cilat kanë dalë me kërkesa jashtëzakonisht qarta, po kështu edhe të biznesit të vogël, shoqatës së biznesit të vogël dhe të dhomës amerikane të tregtisë. Shohim se propozimet e tyre janë të marra një pjesë e mirë e propozimeve që kemi bërë prej datës 11 mars. I bëj thirrje qeverisë ti shqyrtoj këto propozime me urgjencë, ti adoptoj dhe ti bëj pjesë të një pakete të rishikuar, sepse paketa aktuale e para punës është e pamjaftueshme, e dyta punës nuk po jep asnjë efekt për arsyeën e thjeshtë sepse nuk po zbatohet. Zoti Basha, një pyetje. Anisa Kadesha, televizion shqiptar. A mundet të shkojë Shqipëria në situatën e Italisë se nuk kryen testimet në masë siç e rekomandoni juve? Nuk duhet bëj asnjë krahasim me asnjë vend, po duhet të them që në qoftë se nuk marrim masa, situata nuk do të përmirësohet, por do të përkeqësohet. Kjo është e qartë për këdo. Në qoftë se do të ishim marrë masa më shpejt në kufizimin social, absolutisht kurva do kishte qenë më e ulët. Në qoftë se do kishim marrë masa më shpejt për mbrojtjen e mjekëve, numri i infektuarve mes tyre dhe të infermierëve, numri i infektuarve do të ishte shumë më i ulët. Nëse do të kishim vepruar dhe jo pritur për 3 javë, gjendja e ankthit dhe panikut që ka kapur shumicën e njerëzve për arsye të pasigurisë ekonomike që i shtohet pasigurisë shëndetit, do të ishte shumë e mirë. Çfarë ka ndodhur, çfarë ka kaluar, ka kaluar. Më mirë vonë sesa kurrë. Ndaj thirrja ime është veprohet më një herë. Likuiditet për të gjithë njerëzit, familjet dhe faktorët ekonomik në nevojë. Që do të thotë të ndalet rrjedhja e parasë të taksapaguzve shqiptar, e keshit, në çdo drejtim tjetër. Të ndalet çdo tenderim tjetër, të ndalet çdo shpenzim tjetër dhe gjithë paratë shqiptarëve të shkojnë në këto tre drejtime. Drejtimi i parë, mbështetje totale për shëndetësinë duke rritur numrin e testimeve, është prioritet absolut. Drejtimi i dytë, akti normativ i pamjaftueshëm që nuk mbulon asnjë tretat e nevojave, as për biznesin, as për njerëzit në ndihmë ekonomike apo nevojë për ndihmë ekonomike, as për të papunësuarit, të rishikohet më një herë dhe së treti, të ndërpritet çdo shpenzim tjetër. Është shumë vonë për qeverinë, megjithatë siç e thash më mirë vonë sesa kurrë, të ndërpres më një herë 120 milion euro kontrata. E imagjinoni, domethënë në këtë muaj të paguash qindra mijëra euro një kontrate kaq korruptive dhe abuzive siç është ajo e inceneratorëve. Kjo është e papërgjeshme, mos them kriminale. Dhe këtu kam një kërkesë konkrete për kryeministin. Ministri i ngarkuar për këtë portofol është në konflikt të hapur interesi. Nuk është koha këtu për të treguar pse qyshtek e di fare mirë. Të ndërpritet pagesa për çdo koncesionar. Nuk janë koncesionet sot prioritet. Hiç dializën, që është prioritet shëndetësor. Çdo koncesion tjetër është sot një shpenzim luksi, mos themi një aferë hapur korruptive e cila po dëmton detyrimin e shtetit, detyrimin e qeverisë në ligjin për fatkeqësi natyrore që të ndihmojë me para në dorë të gjithë ata që kanë nevojë të ndihmohen. Familjet nevojë, të papunët, biznesin e vogël, të vetpunësuarit dhe të gjithë ata të punësuar që nuk e marrin dot rrogën sepse bizneset e tyre janë në gjendje kolapsi. Zoti Basha. Ju dëgjoj. Jo Dizmitro nga televizioni Plan. Ju thatë se nevojitet një paket realiste, por a ka partia demokratike një fatur të paketës financiare për përballimin e kësaj krize financiare dhe humanitare? Dhe kam të një pyetje të dytë pas përgjigjes. Paketa jonë që kemi bërë publike ka një fatur prej 90 milion euro në muaj dhe shtrin efektet e saj për 3 muaj. Dhe kjo shumë është lehtësisht e disponueshme në qoftë se hidhen këto 3 hapa që kemi 10 ditë që i përsërisim. Pezullimin dhe anullimin e koncesioneve, rialokimin e të paktën 40 milion eurove nga shpenzimet operative të qeverisë dhe rialokimin e të paktën 100 milion eurove nga investimet publike, të cilat gjithsesi nuk janë më prioritare dhe nuk janë një pjesë për tyre nuk janë të mundshme në kushtet ku është futur ekonomia dhe i gjithë regjimi shoqëror për shkak të pandemisë. Dhe pyetja e dytë, sa po miratuar një VKM për rritjen dhe indeksimin e pensioneve me 2.4%. Si është në këtë? A është një masë pozitive në këtë kohë krize? Nuk skam dieni, ndoshta ka ndodhur këto çaste që jemi në konferencë për shtyp,
do ta shoh aktin dhe do ta komentoj, por në parim rritja dhe indeksimi i pensioneve është detyrim. Dhe siç e dini, detyrimi ligjor minimal është që të rritet të paktën saç është rritja e inflacionit. Sigurisht në kushtet e pandemisë është e pamjaftueshme, më duket më shumë si një masë rutinë e planifikuar në kushtet para se të plaste pandemia. Megjithatë duhet të shoh aktin për të shprehur më konkretisht. Klementina nuk dëgjoj. Edhe një herë lutem. Më fal, nuk të dëgjoj. Mund të afrosh mikrofonin? A ju dëgjon në një nga kolegët ju dëgjojnë? Nuk arrit dëgjoj Klementina. Lutem edhe një herë. Më fal, nuk dëgjoj. Nëse mundet një nga kolegët, ndërkohë ma nis pyetjen me WhatsApp. Po? Rovena në tërka shiak. Po, Rovena. Qikon ekonomia e vetë që përgjën e recepcion apo ka ndohur takshë? Si pas dënave të ekonomisë shqiptare dhe si pas analizës të, jo vetëm të ekspertëve tam, po dhe ekspertëve të pavarur, ekonomia ka qenë në recepcion të paktën prej 10 orit. Me ulljet konsumit, me rënjet prodhimit, me rritjet papunësisë, ndërkohë që kjo krizë pa diskutim e ka thelluar këtë situatë recesioni. Prandaj është domosdoshme që mos dvonohet paketa ndihmës për ekonominë shqiptare. Prandaj është domosdoshme që paketa të jetë reale. Kërkohet të jemi realistë në të drejtim. Edhe në mbështetjen me cash për njerëzit në nevojë, që është prioriteti, natyrisht prioriteti i parë, dhe që do të ndihmojë edhe në konsum, po dhe sa i përket masave tjera, të cilat janë domosdoshme për të mbështetur pastaj të gjithë zinxhirin ekonomik për të mbështetur gjithë ata të cilët realisht ndodhen në situatë të pamundur për të vazhduar aktivitetin e tyre të sipërmarrjes. Ndaj prioritetet tona kanë qenë dhe janë të qarta. Prioriteti i parë është jeta, siguria, shëndeti i qytetarëve. Prioriteti i dytë është që çdo qytetar të ketë mundësi paguese dhe të ketë akses tek të paktën tek mallrat e sportit, tek ushqimet e sportit. Prioriteti tret është që qeveria të garantoj përmbushen sa më të mirë nevojave për medikamente dhe pajisje mjekësore. Prioriteti tjetër është mbështetja ekonomisë duke mundësuar likuiditet edhe për subjektet e shëndosha, po që janë prekura nga kjo gjendje, por edhe për sektoret dhe njerëzit të cilët kanë funksione të rëndësisë kombëtare në këtë kohë. Duhet ruajtur zinxhiri i furnizimit të ekonomisë në gjithë shtrirën e tij. Duhet minimizuar goditja në financat e vendit, duhet evidentuar se çfarë mund bëhet për të shpëtuar, për të shëndoshur dhe ripozicionuar disa prej sektorëve ekonomik më vulnerabël, i kemi analizuar disa prej tyre, dhe duhet bërë gjithçka për të ruajtur vlerën e kursimeve të qytetarëve dhe balancën tregtare të vendit. Pra janë disa detyra të qarta të rëndësishme, të cilat nuk mund zgjidhen as me propagandë, as me telefonata live, por mund zgjidhen vetëm me veprime të menjëhershme, me dedikimin e financave publike aty ku ka nevojë shëndetësia, njerëzit nevojë dhe ekonomia shqiptare, dhe ndërprerjen e çdo shpenzimi tjetër, ndërprerjen e çdo afere klienteliste korruptive, e cila në çdo rast është kriminale dhe në kushtet e kësaj lufte për mbijetesë është më shumë se kriminale. Zoti kryetja të dytë që lutem, ju jeni shprehur vetë pro faktit të qëndruar të izoluar sa më shumë në planeta. Ndërkohë, sigurisht në mënyrë si ka marrë masa vendet e botës, ato janë të ndryshme. Por ky orar i fiksuar në vendin tonë
Përsëritet lutem këto masa në vendin ton, edhe një herë Rovena, se humbi zëri. Masa të kanë në vendin ton, pra orari i kufizuar i këtë space me 3:10, duket se nuk po funksionon si që duket, të gjithë qytetarët janë të ndërë për marketeve të trejshve, pikave të kustare, bankave, kustarëlloj, i pikit dhe tjetër që ka ishën i hamë. Lidhur ndoshta në një farë mënyre edhe rrezikun e transmetimit të virusit, pasi edhe mjekët thonë që javët e para nuk kanë qenë. Më fal, të lutem do flasësh pak më ngadalë sepse humbet pothuajse çdo fjalë të tretë. Pak më ngadalë këto kushte që kemi. Pra, po thuaj që duket se masat nuk janë ato të dukura, pasi shqiptarët janë drejtuar në masë të gjitha pikave të hapura. Apo institucion duhet të bëhet martesa. Ju takme keni mbështetur pasin e të cëndruar i të izoluar. I Albania nuk po funksionon si që duhet për të marrë lejet dhe për të dalë qytetarët me radhë dhe me orarë të fizuar në qytet. Ndërsa e hënë e gjeshë, të në e fundit e muaj të fundit e me të takonshë, të gjithishim në qytet me makinat, të gjithishim në vitur. Si e vlerësoni, a duhet merren masa të tjera për të parë çfarë funksionon të bëhet ky virus? A ja këto funksionon? Çfarë duhet të bëhet si bashkë? Çdo masë e shpallur duhet të jetë një masë e zbatueshme. Dhe që të jetë e zbatueshme, ajo duhet të jetë realiste. Për shembull, në qoftë se kërkon që çdo kush që dal nga shtëpia, një antar familje për një orë, vetëm për nevojat e familjes. Në qoftë se kërkon një masë tillë, që ky person të aplikoj, atëherë aplikacioni duhet jetë funksional. Kjo është ajo që kërkova para 3 ditësh. Aplikacioni nuk ka qenë funksional, dje këtë e ka pranuar dhe kryeministri. Është mirë që gjërat që nuk bëhen, thuhet troç, kjo nuk funksionon dhe të shtyhet masa. Sesa thuhet që policia do të jetë mirëkuptuese, kjo masë nuk ka funksionuar, nuk funksionon as sot. Uroj që menjëherë të merren të gjitha hapat e nevojshëm që nëse qytetarëve i kërkohet një kufizim i tillë, atëherë të jenë në gjendje që të paktën atë që përfitojnë një orëshin të mundet ta përfitojnë realisht. Nuk ka rrugë tjetër për ta mbajtur në kontroll për hapjen e virusit përveç distancimit social. Për këtë nuk do të kemi asnjë dyshim. Ndaj thirrja ime për fillimit ka qenë këto masa të merreshin dhe të merreshin më parë se çu morën. Pa diskutim që distancimi social vjen me përfitime të kufizimit apo të frenimit të përhapjes virusit, po vjen edhe me dhimbje të mëdha, sociale, ekonomike, psikologjike. Edhe një herë duhet t'i drejtohem çdo qytetar dhe t'ju them që e di se sa e vështirë është bërë jeta këto 3 javë, në veçanti pas 3 javëve sakrificë. E duhet t'ju falenderoj nga zemra. Duhet t'tregojmë sa më shumë mirë kuptim për njëri tjetrin, brenda familjes, bashkëshortët për njëri tjetrin, me fëmijët, me të moshuarit. Të jemi sa më mirë kuptus, të jemi sa më mendje hapur, sa më tolerant me njëri tjetrin, sepse kjo është një situatë realisht e jashtëzakonshme. Po ndërkohë që ju kërkoj këtë qytetarëve në mënyrë të përsëritur, në emër tim, në emër të opozitës, dua të përsëris apelin, thirrjen, kërkesën time ndaj qeverisë mos t'i lërë këta njerëz vetëm. Qytetarët duhet të kenë siguri absolute për nevojat minimale të jetës. Duhet kenë siguri absolute për ushqimin, duhet kenë siguri absolute për të ardhurat minimale, dhe nuk ka rrugë tjetër për ta bërë këtë përveçse injektimit të parave në radhë parë tek familjet nevojë, radhë dytë tek ato biznese që janë shumica bizneseve që janë stopuar, dhe në radhë tretë injektimi direkt të parave apo shtyrjen e detyrimeve financiare për ato biznese të cilat vazhdojnë të operojnë në kushte të vështira. Besoj se është fare e qartë, nuk është e vështirë, është plotësisht e mundur. Kjo sigurisht do të kërkojë që qeveria të rialokojë të gjitha fondet në këto 3 drejtime kryesore. Dhe kjo është ajo që po kërkoj me ngul gjithë këto javë dhe për cilën tashmë nuk ka më kohë thjesht dhe vetëm për thirrje apo për lutje, sepse është detyrimi i qeverisë të veprojë. Nuk ka më kohë për propagandë, nuk ka më kohë për të hequr vëmendjen apo për të shpikur ngjarje të cilat vetëm sa heqin vëmendjen nga detyrat bazike, fundamentale, themelore të qeverisë. Sot
sot akti normativ duhet të rishikohet në mënyrë që të ketë hapësirë për të mbështetur të gjithë njerëzit në nevojë. Sot efektet e këtij akti duhet të ndihen nga të gjithë qytetarët. E kam bërë këtë thirrje para një javë gjysmë kur doli akti. A do jetë administrata në gjendje të punojë në mënyrë të tillë që këto para të jenë në kontot e qytetarëve? Pastaj pam që akti fillonte nga 1 prilli. Tani na kanë thënë që jo, do mbulohet dhe pjesa marsit. Është mungesë totale transparencë, është e papërgjeshme. Njerëzit ndërkohë nuk kanë ardhur në fundin e mjeteve tyre financiare. 50% e popullsisë nuk ka kursime. Jeton me atë të ardhur mujore. Çfarë do të bëhet për ta? Kjo është arsyeja pse e përsëris të thirrën në mënyrë të përditshme. Dhe sot e kanë përsëritur 5 herë gjatë kësaj konference për shtyp. Jo që të bini në vesh të shurdhër, as të bëhet pjesë e një debati politik, po që të gjithë jemi të vetëdijshëm, kemi kërkuar sakrifica, janë kryer këto sakrifica. Mirënjohje qytetarëve për këto sakrifica. Tani është koha që gjithë secili të bëjë detyrën e vet. Dhe detyra e qeverisë është që çdo familje nevojë të ketë mbështetje. Asnjë familje nevojë mos privohet nga gjërat më bazike, më minimale, siç janë ushqimet, siç është mundësia për të mbajtur të ndezur dritën e shtëpisë dhe për të pasur ujë mjaftueshëm në banesat e tyre. E njëjta gjë edhe me bizneset, e njëjta gjë edhe me supermarketin, e cila është një stres të jashtëzakonshëm. Një pjesë prej tyre nuk kanë kërkuar mbështetje financiare, kanë kërkuar shtyrje detyrimeve. Shtyrja e detyrimeve në kushtet ku ata nuk mund të punojnë dhe nuk mund të gjenerojnë të ardhurat është minimumi. Një pjesë prej tyre kanë kërkuar të bashkëndajnë barrën e papërballueshme të fondit pagesave për shembull. Dhe këtu mund të shikohet se ka biznese të cilat janë gjendje të paguaj një pjesë të fondit, 10, 20, 30%, në veçanti biznese të mëdha që mund të kenë 500, 1000, 1500 punësuar. Për mua nuk është e pranueshme që kjo kohë t'ju quhet kohë leje zakonshme. Të stresohen dhe më shumë prindër, kryefamiliar, punësuar që ndërkohë që po ndodh kjo pandemi, atyre t'ju quhet sikur kjo është leja atyre e zakonshme e vitit. Absolutisht jo. Por në qoftë se shteti dhe biznesi e gjejnë gjuhën e përbashkët, jam i sigurt që do gjejnë zgjidhjet përbashkëta. Unë nuk jam gjendje t'ju them sot se cila do jetë formulë. Do jetë 20-80 apo 10-90 apo 30-70 apo gjysmë për gjysmë. Por në qoftë se bashkojmë vullnetet, atëherë absolutisht është e mundur që të gjithë ata punonjës që gjenden në shtëpi për shkak të pandemisë të marrin pagën minimale për të vazhduar në mënyrë minimale plotësimin e tyre të nevojave, plotësimin e nevojave të tyre, dhe nga ana tjetër bizneseve të u jepet një siguri që kjo nuk do të çojë drejt një palosje të aktivitetit ekonomik me pasoja të tmerrshme për gjithë vendin. Kam pyetjen e Klementinës me WhatsApp. Në mbledhjen e sigurisë, çfarë përgjigje pati Zoti Rama për kërkesën tuaj për shtimin e kiteve, a vlerësoi kryeministri ndonjë prej propozimeve tuaja? Siç u kam thënë, mbledhja e Këshillit të Sigurisë është një mbledhje sekrete dhe unë nuk bëj komente për mbledhjen e Këshillit të Sigurisë kombëtare, por dua t'ju them që të gjitha këto çështje që kam parashtruar sot dhe në vazhdim gjatë këtyre ditëve, i kam parashtruar edhe mbledhjen e Këshillit të Sigurisë kombëtare. Sa i përket kiteve, pres me padurim që të bëhet transparencë totale dhe ta dim se çfarë do të ndodhë duke filluar që sot, që nesër, sa pika testimi kemi, çfarë kapacitetesh kemi për testuar, si do të shtohet numri i testimeve, si do të bëjmë të mundur që gjithë personeli shëndetësor të mbulohet me testime. Këto janë pyetje urgjente që kanë nevojë për përgjigje urgjente. Ju dëgjoj, po. Ju folët për masa konkreta dhe rëndim për njësë të nevoj, për njësë të përpunka të vëzitë të vëzitë. Po. Po, pakita ndimës të përshqiptarë dhe qeverisë ka përjashtuar media. Dhe të këtë qënë të përmë... Ka më fani, ka përjashtuar qëfar, Elda? Media. Media. Media, po. Të këtë qënë që nuk folët për shumë sektor, për masa konkreta, a keni masa një fokusim konkret, të si mund të ndihmohen media më saktë, qytetarët e terrenit, shoferët dhe operatorët të cilët kanë procesin në punën tonë të gjithë, në pyetja parë. Absolutisht, mbështetja e medjave është e domosdoshme në këto kohë. Zinxhiri është i tillë që kur fillon e vuan ekonomia, natyrisht ka më pak mundësi për të kontribuar përmes reklamës apo marrëdhënieve tjera kontraktuale me median,
dhe kjo sjell një reduktim të menjëhershëm të aftësisë së medias për të paguar personelin esencial, siç janë gazetarët, siç janë operatorët, shoferët, të cilët janë po kaq të ekspozuar ndaj rrezikut si punësit e policisë dhe që po bëjnë një punë të jashtëzakonshme. Me këtë rast dua t'ju falenderoj gjithë secilin për jush, dua të falenderoj veçanti gazetarët e terrenit. Kam një falënderim nga zemra për gazetarët dhe operatorët në terren, të cilët gjenden 24 orë në krye të detyrës, në kushte shumë të vështira, e shpesh herë ata që janë pranë institucioneve shëndetësore edhe të ekspozuar ndaj rrisjeve të mëdha. Por pa syt tuaj, pa veshët tuaj, pa mendjen tuaj, pa gojën tuaj, Shqipëria do të ishte në një ditë shumë të errët se që është sot. Fal jush, fal transparencës, fal informacionit, edhe paniku që është normal në situata të tilla, mund të administrohet më mirë, sepse nuk ka armë më të fuqishme kundër panikut, se sa informacioni, se sa transparenca. Në këto kushte, gjykoj se dëmtimi i transparencës, dëmtimi i informacionit që do të vi për shkak të pamundësisë së medjave për të vazhduar aktivitetin e tyre normal, përbën një kërcënim, po kështu përbën një kërcënim për administrimin e kësaj krize. Ndaj thirrja ime është që të shikohen lehtësira për ato media të cilat janë në vështirësi dhe këtu mund të aplikohen disa masa lehtësuese për mediat, duke përfshirë edhe shtyrjen e disa detyrimeve që kanë bënë me pagesat që mediat i detyrohen tatim taksave apo shtetit, në mënyrë që të mundësoj së paku pagesën për stafin dhe për gazetarët dhe për operatorët që ndodhen në terren. Pa dyshim, njësoj si sektorët e tjerë, edhe mediat mund vinë me propozimet e tyre, unë e kam shtuar si problem dhe duat përsëris edhe njëherë kërkesën ndaj autoriteteve që mos të jenë të verbër ndaj nevojës për të mbështetur edhe sektorin e medjave si një sektor kyç në administrimin e kësaj krize. E pyetja e dytë, normalisht pandemia ka bllokuar dhe prekuar aktivitetet e aktivitetit. Më fal, Elda, pak më ngadalë për arsye të teknikës, po të flasësh pak më ngadalë dhe gjoj pyetjen më mirë. Pandemia ka bllokuar jo vetëm jetën sociale, por edhe aktivitetin politik. Ndërkohë kemi parë nga ana tjetër të vendin i cili po vjen funksionimin online. Një kohë dhe një ditë pandemia do mbaroj në vetëme dhe normalisht politika do i shpes aktivitetit të përgjithshëm. Kemi lënë shumë reforma pendull, reforma zgjedhore të bashkëpunimit, apo shihet si mundësi të vijoj elektronikisht në një kohë do të shantë të kashmë të tjere në prakter para të shumë ashtu të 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 As një koment nuk kam për çështje që kanë bënë me politikën e përditshme jashtë krizës, para krizës dhe pas krizës. Gjendja po përkeqësohet. Edhe para kësaj situate kemi 300.000 qytetarë që nuk siguronin dot ushqim. Imagjinoni sot kur s'kan as mundësi për punë. Marr me qindra mesazhe çdo ditë për njerëz që nuk kanë asnjë mundësi për të siguruar ushqimin për familjen e tyre. Njerëz që janë pa mundësi ekonomike të goditur, njerëz të goditur nga tërmeti. Shumë prej tyre rrezikojnë dalin nga shtëpi sepse s'kan marr bonusin e qiras. Besoj e keni parë kronikat që vijnë nga zonat e goditura nga tërmeti ku një pjesë e madhe nuk kanë marr bonusin e qiras. Për disa muaj një pjesë nuk i kanë marr fare. Po mbyllet muaj 4 dhe janë mira familje që nuk kanë marr asnjë mbështetje me bonus qiraje. Mira të tjerë janë kushtet mjerueshme në çadra. Sigurisht po të ishin marrë parasysh sugjerimet tona në atë kohë do ishin containers. Bizneset do ishin mbështetur financiarisht, nuk do ishin një hap larg falimentimit, por për të mos prekur paratë PPP-ve të koncesioneve u lan pa mbështetje dhe janë atë gjendje sot. Po flas për zonat e tërmetit. Nuk mund t'i thuash njerëzve nuk ka para. Qytetarët janë pa punë, janë pa bukë, ndërkohë që kryen tenderime, transaksione me vlerë 52 milion euro. Ndaj e gjithë vëmendja e opozitës e Partisë Demokratike e ime personalisht është ushtrojm presionin maksimal publik që qeveria të kryej detyrat e saj dhe kur i kryen detyrat e saj, absolutisht ka dhe do të ketë mbështetjen tonë. Jemi në një krizë të thellë dhe do të bëjmë gjithçka të gjithë bashku për ta kaluar këtë krizë. Qytetarët do bëjnë sakrifica të jashtëzakonshme, bizneset do bëjnë sakrifica të jashtëzakonshme. Është e pafalshme që disa jo vetëm mos bëjnë sakrifica, po të përfitojnë për shkak të vendimeve të gabuara apo akteve korruptive.
bash një pyetje të dytë, Osman Çava një. Po, Osman, patjetër. Zoti Basha, ju thoni që zgjidhja për të gjetur qeveria aparat për të dërguar postë kanë padyshim anullimi i koncesioneve. Por nga ana tjetër thoni që koncesioni i dializës mos prekën. Koncesioni është marrë nga një kompani fantastike dhe është shitur në një dorë tjetër. Ju e keni denoncuar këtë her pas here. Pse e keni ndryshuar qendrën? Sepse kompania Fantazm dhe kompania tjetër do vi dita që do të përgjigjen mirë. Por nëse ne ndërpresim shërbimin e dializës, bëhet fjalë për qindra pacient, të cilët pastaj rrezikojnë vdekjen e sigurt. Zoti Basha, edhe një pyetje nëse mundet. Patjetër. Një shqetësim fakt që ka qenë për mediat për gjatë këtyre ditëve. Ministria e Shëndetësisë, pasport e Ministrisë së Shëndetësisë, të gjithë të dhënat e saj, qoftë për pacientët e infektuar, qoftë edhe për personat cilët ndrojnë jetë, i bën përmes disa videokonferencave të regjistruara paraprakisht. Ndërkohë që duke ndjekur shembullin italian, atje shohim se ka një orë videokonferencë. Keni ju një kërkesë që edhe ne si media, ato kërkesa që ju i shtroni, kemi mundësi që ti drejtojmë drejt për drejt në task force me ngritjen e Ministrisë së Shëndetësisë. Shiko, asun nuk isha ndjeni që ishin të regjistruara. Kështu që nëse mundem, duke mbështetur plotësisht këtë që sapo kërkuat, dhe duke bërthirë Ministrisë së Shëndetësisë që t'i japi akses medias, dhe jo vetëm asaj, po çdo zyrtari publik, nga kryeministri që gjithë tjerë duhet t'i japin akses medias, sepse vetëm kështu ndihmohet transparenca, vetëm kështu ndihmohet në përgjegjshmërinë maksimale dhe në ndaljen e akteve të panevojshme, korruptive, abuzive dhe destinimin e gjithë energjisë, burimeve shtetërore dhe financave shtetërore në ndihmë të njerëzve të prekur nga pandemia, qoftë kuptimi shëndetësor, qoftë kuptimi social, qoftë kuptimin ekonomik. Por duat ju bëj dhe ju thirrje si media ta bëni këtë kërkesë në mënyrë të përditshme. Sepse në fundit është një pjesë e detyrës tuaj që të kërkoni akses dhe të kërkoni mundësinë për të bërë punën tuaj që është transparenca dhe që i shërben interesit qytetarëve, i shërben interesit publik. Në këtë natyrisht do të keni mbështetjen time të plotë të opozitës. Zoti Basha, edhe një pyetje të fundit nëse është e mundur. Patjetër. E thëmë thjesht për qytetarët, çfarë do të bëjë një ndryshin nga qeveria Rama? Shikoni, nuk jam në rafshin e propozimeve hipotetike. Propozimet tona janë konkrete, janë të detajuara, janë zbatushme. Sot, janë tre gjëra urgjente, janë me dhjetra, po janë tre gjëra urgjente që nuk janë bërë pavarësisht prej kërkesave tona të përsëritura. Një, testimi, shtrimi masiv i testimit. I gjithë personeli shëndetësor duhet të testohet e të ritestohet në mënyrë të vazhdueshme. Po kështu, duhet shtrirë testimi tek të tjerët që janë në risk, pra njerëz të cilët janë në risk, duke përfshirë ata që kanë kontakt vazhdueshëm me publikun për shkak detyrës, punonjësit e policisë, të forcave të armatosura, të shërbimeve tregtare, të medias, si dhe duhet nisur me njëherë pa vonesë një proces transparent, masiv, gjurmimi dhe izolimi personave të infektuar. Jo, disë, në qofë se nuk e bëjmë këtë, 3 javë të mbyllur në shtëpi, apo 6 javë të mbyllur në shtëpi, nuk do të ketë asnjë efekt. Nëse ne nuk arrim do të izolojmë dhe të ndërpresim zinxhirin e transmitimit, dhe e vetme mënyrë për të bërë këtë është testimi. Shikoni se si po rritet numri testimeve kudo, ku kriza është në progres. Dhe aty ku numri testimeve rritet, aty ku gjurmohen dhe izolohen rastet, aty pastaj ka dhe sukses strategjia e distancimit social. Thjesht të distancohesh nuk mjafton. Duhet evidentuar me eficiencë maksimale korpusi njerëzve që janë të infektuar, të cilët duhen izoluar dhe ata që kanë pastaj nevojë për trajtim duhen trajtuar. Për këtë arsye testimi është hapi parë që do të ndërmerja me urgjencë. Edhe një herë, Kosova ka thënë që ka 7000 kite. Sa kite kemi ne? Sa pika testimi kemi ne? Pse po vonohet? Çfarë fshihet pas kësaj? Kam dëgjuar, nuk dua t'i zë bes, po kam dëgjuar gjëra të tmerrshme që edhe për testimin po mendohen skema për të favorizuar njerëz afër qeverisë. Kjo do të ishte e pafalshme. Ne dua ta bëj fare të qartë. Nëse ka
edhe arsyen më të vogël për të vonuar shtrirjen masive të testimit me llogari për të përfituar dikush, kjo dohet kriminale dhe për këtë do të mbajmë përgjegjësi. Shpresoj mos të jetë vërtet. Shpresoj të jetë thjesht çështje e paaftësisë, e vonesave, e mos eficiencës qeveritare që gjithsesi është shumë e rëndë këto kushte. Ndaj e para testimi, e dyta do të ndërprisja dhe duhet ndërprer urgjentisht çdo qindarë që shkon në drejtime të tjera me përjashtim të mbështetjes për shëndetësinë, mbështetjes për çdo familje nevojë. Çdo familje nevojë duhet të ketë mjaftueshëm cash, likuiditet për të siguruar bukën e gojës, për të siguruar pagesat minimale dhe mbështetje për ekonominë shqiptare. Jo thjesht dhe vetëm për 30.000 biznese, po për të 99.000 bizneset e vogla. Jo vetëm për biznesin e vogël, po për gjithë aktivitetin prodhues apo të çfarëdo lloj tjetër që është goditur rënd nga kriza. Ktu duhet shkojnë paratë e administruara nga qeveria. Qofshin këto paratë të taksafaguesve shqiptar, qofshin këto paratë marra borxh. Çdo shpenzim tjetër është i panevojshëm, është një harxhim i kotë dhe është i pafalshëm në këtë kohë krize. Zoti Basha, dhe diçka të fundit sa i përket koncesionit të dializës, nëse mundeni, ju e keni denoncuar, pra, pse kur e denoncuat ju këtë koncesion, pra, a nuk ishte rrezik për pacientët më parë dhe a ndikon ky ndryshim qëndrimin koherencën e opozitës, kuajën si opozitë? Më vjen keq Osman që duhet ta sqaroj me detaje, po nuk ka si ndryshim qëndrimi. Koncesioni i dializës në analizën tonë është bërë me një kosto të parashyshme dhe fakti i transferimit dhe i firmës fillestare që ka filluar tregon për mungesë totale transparencë. Ndaj kemi futur në listën e koncesioneve që duhen anulluar, por shërbimi i dializës nuk duhet ndërprerë në asnjë çast. Nëse sot garantohet që shërbimi i dializës nuk ndërprerët, absolutisht le të anullohet edhe koncesioni i analizës me i dializës më një herë. Nëse kjo është e pamundur, atëherë gjithçka që është përfituar në mënyrë të paligjshme, që është përfituar mbi kostat e arsyeshme, duhet dhe do t'i rikthehet qytetarëve njësoj si me koncesionet e tjera korruptive. Në qoftë se nuk keni pyetje tjera, ju uroj një ditë të mbarë, dhe dua t'i drejtohem çdo qytetari shqiptar, të gjithë bashkëqytetarëve, e t'ju them se pavarësisht ditëve shumë të vështira që po kalojmë, fal sakrificës tuaj dhe fal besimit që i kemi dhënë njëri tjetrit për të kujdesur për familjet tona, për të afërmit tan dhe për bashkëqytetarët tan, do t'ja dalim, ta kalojmë me sukses këtë sprovë dhe këtë sfidë dhe të përsërisë thirrjen ndaj qeverisë që të jetë në lartësinë e sakrificës që ka kërkuar ndaj qytetarëve. Ju falenderoj dhe miru takofshim, miru pafshim në komunikime të tjera. Thank you.